ne jemi një qeveri dhe jemi një forcë qeverisë që po të them edhe një herë tjetër, kemi rritur nivelin e mbrojtjes vendit aty ku nuk ka qenë kurrë. Nga i pamja natyrore. Dhe për këtë flasin faktet. Kemi bërë kujdes që të rrisim sipërfaqen e zonave të mbrojtura dhe përsëris do të shkojmë në 30% në 2030. Dhe për aeroportin e Vlorës i kemi bërë të gjitha proceset, të gjitha konsultat, të gjitha studimet, të gjitha. Dhe tani që tigrin e Vjosës, garantuam që nuk do shkoj të dentisti për t'i prerë dhëmbët dhe nuk do bëhet mace, do i lutesha shumë kujdo që është këtu që bëhet dhe na shqetson me letra dhe me transformime dhe devime faktesh lidhur me aeroportin e Vlorës që të mos na shqetësoj. Aeroporti i Vlorës është në ndërtim, do të ndërtohet në të gjitha rastet dhe do të jetë një vlerë shtuar dhe në asnjë mënyrë një kërcënim për ekosistemin, sepse e kemi diskutuar, ridiskutuar me të gjitha nivelet, me të gjithë ekspertët, me të gjithë çfarë janë përfshirë, kemi parë modelet më të mira, praktikat më të mira, është një dosje të tërë sa një mal për procesin e aeroportit Vlorës dhe siç e tha miku im edhe komisari i zonës Tërmet Peçi, tani Vlorën e egër do ta ruajmë bashk, po nuk do bëjmë dhe njerëzit të egër. Kështu që duhet të bëjmë një kombinim midis egërsisë natyrës dhe zbutjes së njerëzve.